shqiptare ku vendit të nderuar kryesuesi i lutur që merr të gjitha pasionet e financave të mikrokompanjës të kualifikuar që të pretendoj Mishë të nderuar të televizionit Besa, ku do që jeni mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin Përballje. Në kuadër të emisionit Përballje, sonë të mene dhe me ju, naturisht po e filloj nga Nait Hasani, deputeti parlamentit Kosovës, kryetari degës e lidhës demokratike të Kosovës, Haxhi Abdyli, dhe naturisht nga Alianca për Ardhmërinë në Kosovës, Vije Balimo Aremi, për të debatuar pikërisht njërë nga temat tani të përfolura, por që në fakt çfarë ka ndodhur, ju sonte do të mësoni nga dorë parë nga këta personalitete, me cilët natyrisht do ta debatojmë temën në fjalë, që është fjala është për zgjedhjet, a do të ketë zgjedhje ose janë të nevojshme zgjedhjet e parakohshme në Kosovë. Për më shumë ju drejt për drejt do të jeni të kyçur duke shpresuar se edhe keni arsye të jeni pranë ekranit të televizionit Besa për të mësuar për gjitha ato çfarë po ndodhin brenda këtyre subjekteve politike, me që këtu sonte përfaqësohen tri subjekte politike, ndërkaq që subjekti tjetër politik që është Lëvizja Vetëndosi, edhe pse e kemi ftuar për shkak që të arsyeshme të asaj partie nuk kanë arritur që të sjellin sonte deputetin ose kandidatin e tyre. Mirë se keni ardhur. Po e filloj me ty, na jetë me që fillova edhe nga prezentimi. Në fakt, tema e sonte në është e këti debatit tonë, ose këti përballje ne e kemë kështu e qumë këtë emision, është fakti qëfar, ose është e nevojshme, a ka nevoj Kosova dhe është e nevojshme të këtë zgjedhje të parakoshme në Kosovë. Me ndimi juaj, unë besoj subjektit tuaj politik këtë rast. Faleminderit Qazë, përshëndetje edhe për kolegë, edhe për shikusit e televizionit Besa, ka 10 e gjysme që flitet për zgjedhjet parakoshme në Kosovë, flitet për zgjedhje lokale të parakoshme, edhe gjitha janë mendime, ide, këto kanë lindë si rezultati mos funksionimit të kuvendit Kosovës. Zoti, pasoni, keni pasur parë se në fillim, keni pasur deklarata publike shpesh edhe ju për zgjedhje të lëndë parakoshme, qoftë lokale, qoftë... Moment që ka fillu përballja në kuvendin e Kosovës me gjitha të rrethanët, ka qenë një arsye që të hyet në zgjedhje të paktën të si mendim, të dilet me një formë të unë intencionet dhe zgjedhje do t'i unë ose do t'i pajtojnë njerëzit. Dhe këto rrethanën ishin dhe favor të një stabiliteti politik, por më që thëtë ndryshimet që rrjedhen mas këtyre, ato pauzët ose mas zgjedhjet presidentit, ato ndryshun rrethanët në favorën që mos më majtë zgjedhjet. Zgjedhja e prezidentit e krijohet vakumin dhe hapsiren që ishte një hapsin politike e mjaftushme që tani me bërë një zgjedhje kryetari i ri i Partisë Demokratike, kryetari i Lidhës Demokratike dhe gjithë me kriju ato balansat politike të një zgjedhje të tavolinës për fushat cilat ne ishim në krizë, ose cilët nuk kishin një gjutë për bashkët, ose nuk kishin një miratim që mund të hesë përpuar për asociacionin dhe demarkacionin. Gjitha këto erdhën si rezultat edhe shtyrës dhe ishin miqë në ndërkombëtar, të themi drejt për drejt dhe Merkeli, me kërkesët e saj që të vazhdimisht të shtytë si proces përpuara, mos marrëtja zgjedhja, sepse zgjedhjet nuk mund me prodhu një rezultat më të mirë, dhe ato ishin një rezultat që ushtyn, tani prap kanë ardhur rezultatet se prap do të hynë ato proceset e njëjta në vazhdimësit që të mua në zgjedhje. Edhe tash nuk ka zgjedhje, tash jenë disa rrethana treja politike që do t'jenë kriju pas është kërkuar dhe po kërkuat në vazhdimësit funksionalizimi i gjykatës speciale dhe kjo është një rezultat që nuk do të ketë zgjedhje pa u bë funksionalizimi i gjykatës. Prandaj, a do të bëhet këtë vit, apo vitin e ardhshëm kur do të bëhet, mas asajna atëherë pretendohet të ka hapsina për zgjedhje. Para kësaj kohë nuk ka me pas zgjedhje në Kosovë. Prandaj, gjithë ato që shprehin, ato i shprehin dëshirat, dhe partitë politike e shohin ndoshta ngërshin e vetë, ose intereset e veta, si Partia Demokratike, Sila Demokratike, janë pjesë e një koalicionit përbashkët, ose koalicioni madhë, që
i bën politikat e zhvillimit vendit, por në ato politika ka dhe rritja identitetit njëra tjetrës. Dhe në aspektin e vijave programore, ose vijat ndarës bugjetit, ose vijat e ku janë për investime strategjike, janë vijat që kanë qenë pjesë e kalimit programit Partisë Demokratike që janë vazhdu për një vjet, tashën ato interesat që kanë dalë për shumë nga kryeministri, rritja interesat nga Partisë Demokratike dhe këto janë ato ndarë që edhe shkojnë dhe të miratimi bugjetit. Po, për zgjedhje nuk do të ketë njërë për njërë, ashtu më mendoj. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës jam Alar se mbrëm për alemrej diçka të kësaj natyre duke theksuar sepse ne jemi thot gatshëm për të bërë edhe reformatimin e qeverisë, por kurrësisht edhe të shkojmë në zgjedhje nëse kërkon opozita. Po, kryetarët e partive flasin në aspektin politikë se i shojnë gjarët dhe në atë piramidën i shojnë. Ne i shojnë në shtrirën e terenit, cilët qytetarët nuk jenë të interesun të jenë zgjede për shak se e shojnë vetën. Pra nuk ka mështë në dërta. Po në shumit se në rastove qytetarët do të votojnë, nuk do të votojnë kryetarët. Edhe sa votojnë qytetarët, do mëndë elektoratit. Pyten për zgjede, son. Unë mendoj që pyten qytetarët përmes subjekteve, përmes degëve, përmes kryetarët në degëve, përmes aktivëve që i kanë drejt e deputetët që në të janë të interesuar me majtë apo mësë me majtë gjithë, se ata e prezentojnë një rrethan politike të favorshme, po se jetë favorshme. Nëse është të favorshme për shaman sot që me ndohet kryetari i Partisë Demokratike ka deklaruar që jemi të gatshëm për zgjedhje, në nuk kemi një reformë një fill të zgjedhore. Në nuk kemi. 4 vjetë është reforma zgjedhore në kuvendin e Kosovës, se cili e ndryshon, me ndohet të ndryshoj, metit në të hapsime dhe mund ku nuk kam nuk marrë vesh. Kemi pas propozime për shumë zona, 100 zona me pas për se cila zonë e pasë ka një deputet, kemi pasë për 7 zonë për me pasë deputet, kemi pasë kërkesa për listat të mbyllura, kemi pasë kërkesa për listat të hapura, të gjitha këto janë ato në ngërshet, kemi pasë rritja përqindës pragut, do mënë 5%, kemi pasë unën e pragut 3%, kemi pasë edhe në 10% në shku, kemi pasë formën e koalicionit ose kandidatëve cilët janë. Nëse për koalicionin është, ose për partit është 5%, cilë është arsia mi pasë për kandidatin i pavarë mi pasë 5%. Do thotë, kjo nuk është një balancë e mirë, po një shtërirë, një sistem zgjedhor që do t'jetë funksional, ai do të ketë 1% më të madhe, do mund të pragut, e cila do të eliminoj, do mund partit e voglat cilat do të detyroj t'hinë në për koalicione, ose do të detyroj partit danin me subjekte cilat do të kemë një funksionalitet të mirë kuvendit. Kuvendit Kosovës është jo funksional për shak se nuk ka në partit voglat levizje, pazare, tregje, hynë këtë subjekt, dilë në subjekt, shku andaj, shku këtëne, është bërë sikur një tregu jashtëm, një tregu madhrave, prandaj nëse deputeti me dignitetin e vetë vjen në kësi pozicione, atëre cilë është arsyer një sistemi zgjedhor tjilë, ndrimi sistemi zgjedhor, vendosja një pragu cilët partit dhëtë hynë me vetëm me shumis, që do tjetë 5, 6, 7, apo 10% pragut, a e do të tërgoj që një forcë do të jetë e aftë të menagjojë dhe të drejtojë edhe në kuvend, edhe qeverinë, edhe presidencën e gjitha. Partitë të vogla nuk po themin që nuk e kanë ose nuk duhet, po duhet të mendohet për stabilitet. Rrethanat që të kemi pas tash në kuvend Kosovës të regojnë që partitë të vogla vetëm prodhojnë krizë. Prodhojnë krizë sepse ajo prodhojnë jo nga një unë i tyne personal, po ata prezentojnë duke me ndu që prezentojnë këtë forësin e elektoratit. Këtë elektoratit për shumë në qështë. Zotë Jasanovic, në vitet 94, pikrisht subjektet e vogla politike kanë rrugë qeverinë në Gjermane. Në Gjermani... Pikrisht ashtu, atë kanë rrugë, të shumë në gjelëbërët e kanë... Po, të gjelëbërët e kanë majtë qeverinë dhe kanë pas ministrinë e jashtëme, kanë pas, dhe në Fisheri ka qenë ministri jashtëme, pikrisht i dhe gjelëbërëve. Po e nuk ka qenë me pakit se i ka pasë diku 67 deputet i ka pasë në parlamentin Gjerman, dhe më dhënë e tash a i ka pasë diku 10% e elektoratit Gjerman, nuk ka qenë e me 1%. Kështu, rritja e përqinë... Nuk ka asë në kësër 1%, kësa është pragu? Rritja e pragu, po jo kemi parti që kanë lidhë me hekë pragu në krejtë, dhe më dhënë me pasë kështu hyre e dalje së cili, dhe më dhënë është dhe kërkesën pa pragë heqë me kalu se cilë parti cilët garon aty dhe të da kemi një kuvend të kryetarëve të partive tani. Se do të shkoj se cilë kryetarë i partisë ose një deputet më apë do të shkoj i partisë dhe kjo. Po, mendoj që rritja e pragët e fuqizon kuvendin e Kosovës dhe kryon një stabilitet politikë. Zotëri, a gjithë në fakt
është tema më cilën po e bisedojmë, dëgjuat ju dhe nga naiti opinionin do thot Partisë Demokratike të Kosovës besojmë. Çfarë mendon Liga Demokratike e Kosovës, sepse edhe Liga Demokratike është tani aktualisht në fakt partia e qeverisë, por megjithatë ju keni qenë pak a shumë edhe lideri juaj ka qenë pak a shumë kundër zgjedhjeve pa ose mbajtjes së zgjedhjeve parakoshme. Çfarë mendon elektorati, çfarë mendon në fakt vetë Liga Demokratike në këtë drejtim? Faleminderit fare për ftesën, përshëndes gjithë shikuesit e televizionit të juaj nderuar. Duhet këtu jam në si përfaqësues i Lidhjes Demokratike. Përfaqësues qendrimin e Lidhjes Demokratike. Lidha Demokratike nuk i friksohet shefeve të parakoshme, domethënë, sepse është një parti e madhe, një parti e strukturuar dhe as pak nuk e ka problem që në çdo kohë të futet edhe zgjedhje, e ka bazën, e ka strukturën, shtrirën horizontale, vertikale dhe nuk e ka problem. Por qendrimi i Lidhjes Demokratike është vërtet që nuk përkon që të organizohen zgjedhjet në këtë moment, në momentin cilin po kalon Kosova me një numër të madh sfidash dhe me një situatë të tillë politike në Kosovë ku kemi një tensionim edhe politik të brendshëm, me një mospajtim si brenda blokut opozitar, po edhe blokut pozitës, nuk mendoj që do të shkon në favor të shtensionimit, në favor të një zgjidhje të mirë për Kosovën. Frika e jonë është që ne mund të futemi në blokadat më të tjeshme, në kohën kur u pritën edhe proceset të ndryshme, si që përmeni edhe në hiti që në mund të apo vitin arshëm të hymë në procesin e konsolidimit edhe gjykatë speciale, po edhe shumë proceseve tjera. Mendoj që në këtë moment jo vetëm partitë politike, por edhe miqta ndërkombëtar nuk janë i thtarë të organizimit të zgjedhjeve, por gjithmonë para se të flasim për zgjedhje, ne mendojmë që duhet të diskutojmë çfarë zgjedhje po dojmë për cilësinë e këtyre zgjedhjeve. Ne si Lidhje Demokratike edhe unë personalisht mendoj që nuk i kemi një sistem elektoral shumë të mirë të organizuar në Kosovë, ka nevojë për një reformim të thellë. Një prej shumë pikave cilat duhet të diskutohen dhe të gjendet një konsenzus që të krijohen zgjedhje të atilla që të prodhojnë një vot elektorale të vërtet të votuesit. Mos të kemi një vot të shtrembruar siç ka ndodhur edhe në vitet e kaluara, në zgjedhjet e kaluara kur ka pasur edhe vjedhje industriale të votave, mund të krijojmë mekanizma të tillë që të kontrollojnë në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të mos shtrëmbohet ky vullnet i elektoratit. Pastaj është shumë e nevojshme që ne të krijojmë një sistem të tillë zgjedhor që të ndalojmë të gjithë njerëzve të cilët janë nën hetime, të cilët janë në akt akuza të paraqiten si kandidat për deputet, sepse në këtë mënyrë ne po krijojmë një imunitet për njerëz të dënuar, njerëz në akt akuza dhe po mbushim parlamentin me njerëz të cilët në të ardhmen po futen në procese gjyqësore, do të thonë të ketë një sistem tillë që të krijohet mundësia që të përcillet vullneti elektoratit dhe të shikohet mundësia që në parlament kemi njerëz të dinjitetshëm. Tani për tani LDK-ja bashkë me koalicionin e madh është duke qeverisë Kosovën, është duke funksionu ky koalicion, i ka numrat për të cilë ma të tje agendën dhe programin e qeverisë. Kosova më shumë se për zgjedhje ka nevojë për zhvillim ekonomik, ka nevojë për një punësim më të madh, por në njëtën kohë ka nevojë edhe për një qetësi më të madhe publike, politike, një parafrim me gjitha forcat, në mënyrë që forcat politike mos të jenë skajshmërisht armiqësore njëra me tjetrën, se tek e fundit në gjithë jemi parti shqiptare, parti dhe siç jemi edhe këtu ne spore jemi miq, pastaj jemi partive të ndryshme dhe që këto zgjedhje të shkojnë në favor të shtensionimit. Deri më tash ne si Lidhje Demokratike nuk kemi të pa një gjendje të tillë që të shkon në drejtim të shtensionimit situatës dhe në të ardhmen ky shtensionim të prodhoj edhe zgjedhje dhe në mënyrë që zgjedhje të jenë në shërbim. Po Lidhja Demokratike është qeveri, është kryeministri Mustafa, është ministri juaj Hotit që duhet ta zhvillojë Kosovën në rrethana të tilla, në këtë parë në fakt më shumë është fajtore nëse nuk ka zhvillim Lidhja Demokratike sesa Partia Demokratike. Normalisht edhe përgjegjësia por edhe sukseset i shkojnë Lidhjes Demokratike, domethënë edhe dështimet por edhe sukseset, unë mendoj që përveç që mund të ketë ndonjë dështim aty këtu, ka pas edhe suksese që mund të përmendë një numër i madh i tyre. Prandaj
Bine, sa i përket çështjes së buxhetit ka pasur kundërshtime mes zëvendës ministrit edhe konkretisht ministrit të LDK-s, se kimse spakun ja nuk e dim saktësisht, por ajo çfarë shton publikisht është se nuk kanë pajtuar në pikën e buxhetit. Ka pas mosfatime, gjithmonë ka mosfatime edhe brenda LDK-s, ne kemi pas edhe diskutime edhe brenda kryetarëve të DG-s me propozime të ndryshme që kanë bërë në propozime, domethënë që ndoshta kanë propozuar si kryetari degës së Prizrenit, për Prizrenit më shumë buxhet, për zhvillimin ekonomik, për zonat industriale, për autostradat e gjona tjera, po këto janë shumë normale që diskutohen edhe brenda familjes një politike, nuk mund të quhen përçarje apo thyrje, por gjithmonë duhet të shikohen faktet. Fakti që buxheti ka mbri këto shifra dhe është buxheti më i madh në historinë e Kosovës flet shumë, domethënë që është një buxhet i zhvillimit, edhe fakti që një numër në 1% shumë më e madhe është në investime kapitale, jo vetëm në mallra dhe shërbime, paga më ditje, edhe kjo flet shumë që po zhvillohet Kosova, domethënë po kemi edhe përmirësim të infrastrukturës në anë gjithë ndaj Kosovës. Prandaj në këto varet nga kënti si e shikon. Prandaj un për më përmbyll çështjen e zgjedhjeve, LDK-ja nuk i frikohet zgjedhjeve, po mendojmë që nuk janë në moment të duhur që ne të shkojmë shpejt, të shkojmë ashtu shkele shko në zgjedhje, të provojmë njëtin rezultat, njëtin produkt. Po, legislatura para kësaj herë është bëjtër një vit para kohë. Po, nuk do të prishnë ashtë akurë. Normalisht, po, shumë arën si shmo është një vit para kohë. Po, mendojmë që qëfar kvaliteti zgjedhje do të provojmë. A, kjo është shumë arën si, nëse keni një kvalitet para zgjedhore, me një fushat qëtë para zgjedhore, me një rezultat post zgjedhore, mirë, që dhe shkon të në favor të qetësimit situatës, po edhe të prodhimit taman të një vullneti të elektoratit të Kosovës dhe të kryot një mundësi e tilë që të kryot shtensionimi situatës, pse jo edhe shkojmë gjithë. Po të shkojmë gjithë, ashtu vetëm se një grupë apo një parti politike kërkon, ajo nuk mund ndodhë ashtu, sepse duhet këtë një pajtushmëri gjitha subjekteve dhe të shikohet qka mund të bëjmë në këtë drejtim. Po, faleminderit, zotë Bali. Natyrisht nga subjekti për nga vjeni ju këtë zhjerë dhe kërponim dësaj. Po, dune do të filloj pak ma herë për me dojë të zhjerë, falemdhej për ju ishë në këniftu, falemdhej të bëgjës të tarëve që janë të rëndëgju, në është për i rasin të falemdhej dhe dyku lekt, do më hanë po këtë herë pak ullëm me lirën demokratike, për bëllë e kemë sënë të partinë demokratike, po na në fundë kemë kolegë, kemë mësi me zhjerë, bëse që të zhjerë. Që që, unë e po filloj pak për vitit 2014, për mua marveshe mësë dy partive matë mëra që janë pushtetë, për mua shkon një martesë artificiale, nuk është shkon naturale, nuk është bërë për të mija në vendit në të kohë, është bërë për interesat dhe klonet të partive politike që janë pushtetë. Nuk patë fillu mija për në vendit pare, dini që patëm 5-6 mujë probleme, më gjithë se u kryu një qeveri, mirë po patëm për të ndurë, patëm thonë që ne do të shkojmë me zvullu numër ministrive për fatë keqë, për thamë, u banën 21 ministri, u banën 56 ministra, para më dënë e sa këshiltarë ka këtu, dhe kjo nuk shkoj të zvullu, po kjo shkoj të rritë, dhe pse përmtu në fushatat elektorale që të zvullohet numër ministrive, e dhe i që fillu në problemet dikon prej mujtë, më zga bëfë shamajt e vitit 2015, të mblohen në bitë 205.000 në shkime shtetare të Republikës Kosovës, që kënë kunder demokracionit të malit të zi, edhe për asociacione komuna më shumë i serbe. E jem dëshmitar që filluan problemet prej një shtatorit, dhe më thonë që kemë kundra dy marveshjeve, ato marveshje të cilat e damtojnë shtetarin e Republikës Kosovës, edhe ma tutje vazhdu një, po unë e më thonë një publike, këtu është kolegu dhe Naiti, është deputeti Partisë Demokratike, dhe i tash nuk është marë asë një vendim për të mirën shtetarit e Republikës Kosovës, dhe besoj që me këtë legislaturë, me këtë qeverisje, nuk ka umor asë një vendim, për arsuj se kohën e fundit është problem me dhe lista sërbë, e cila në paracet, në vazhdim si, kam në paracit problemin e otarmen. Djetë përëntimet që në dhënë, përëntimet që në dhënë, nuk ka zhvëllim ekonomik, nuk ka venë të jetë punës, arsimi kara, shëndësia kara, e korupcion është rritë, krimi organizu në është rritë, dhe më honë janë rritë e krejto, na duhet të thëjmë të mënyrë para gjithë shtetarve, edhe kështu që arsia pëse duhet me pas zgjedhje. Po, me një familje, me një shpi, kërë janë shumë antarë, nuk shkojnë punë të mirë, duhet me ndrujë zotë i shpijes, po duhet me pas të reforma. Unë përshot që tu nuk ka reforma edhe nuk ka përparem, kur s'ka përparem, atër duhet me ullë në bisedu. Ju e një dëshmitar që para dy dite, kryetari i Kosovës e thiri, ta kemë lider të partive politike për një reform,
po deri sa në ka stabilitet politik, unë besoj që nuk ka mundësi me pas të reformë zgjedhore, për mua kjo thirrje liderëve të partive politike për reforma ju s'keni shkuar aleatë nuk kemë shku për asysë se o konë vetëm një farsë dhe o konë vetëm një hotel dhe më thëmë se më shkuar të presidenti një shtetja lejen një regulativ të një subjekt një serios politik që për neve presidenti shtetit nuk është konsensualin nuk i ka dhe më thëmë nuk punën mija në vendit a i du të mi ofru partit politike po jo mi lërgu partit politike e kështu që para dy dite kanë shku vetëm partit që janë pushtet, për këtë arsye opozita nuk ka shku. Jo, ka shku partit po... që janë pushtet që janë jashtë pushtetit. Cilat për shambull? AKR-ja për shambull. Po AKR-ja nuk është... Së është pushtet pas... është, është partit opozitarë? Po nuk është në parlament. Në parlament edhe nuk di që ka pas nevoj me shku atë, mirë po unë e besoj që ka nevoj me shku në zgjedhje, zgjedhje të para koshme, opozita është dhe herë kërkon zgjedhje, po me të vërtet ka kua me shku në zgjedhje, për asyse nuk përshohëm ndryshime, nuk jem të pa dishka që se duhet me shku në zgjedhje? Po ka stagnu shdo sen, Kosovë, jeni dëshmitarë dhe ju e kolektemi, dhe më thonë nuk ka përparimi, nuk ka zhvillim, nuk ka vene të rejtë punës, nuk di sajnë të rejtë. E nëse shku në zgjedhje, qka ka me pas risi? Si e vlerësën, a ka janë faktë, nëse shku në zgjedhje, qëla do tjenë në risit, ose qëli do tjetë në garanca që do të këtë zhvillim ekonomik. Do të ndryshojnë, dhe më thonë, do të shkojnë njerëz. Do të shkojnë njerëz. Marrë dhe Musha Radinaj pres kryeministrëve? Po pëse jo, pëse mësë marrë Musha Radinaj kryeministrëve? Pra Musha Radinaj që që e mëjtën marrë kryeministrëve, që vërisja ti tre mujore e dinin atë kohë një që ndi që ka pas suksese, nuk e kemë përgurë, nuk mujë me thonë, dhe se kemë përgurë, beton, jo, ka qenë kryeministrëve, Arsyeja pse më shkon zgjedhje ka edhe shumë zona që do të mi thonë. Hajtë mërë në vesh një vendim që ka kalu në Parlament Kosovës që 2 vite. Do më thonë 2 vite kemë kalu dikon. Në të reagon në Haiti për vendimit. Në Haiti reagon më dhe. Gjitha rezolutat që e marrë dhe i tash me shumis Parlament Kosovës asë një nuk është implementu në jetin e përdiqme. E ka shumë, edhe në e zotin në Haiti, me s'folim për ato. Edhe ka shumë zona që era që duhet me shkun zgjedhje. Po ju të pa ku është korupcioni. Rast konkret, menën për zënë, para 2 ditë 3 persona kanë metë paroga. Qëka është bërë atërë? Pësë kanë marrë rruga? Ska planifikim. Kush dënë dhe shka dënë banë këtë qëtetë? Njerëzët duke njënë shprejsë. Njerëzët më benu që këtë qëtetë ka më ndryshu dishka. E këtë qëtetë e ndryshojnë strukturat të reja. Ato 30 profesorë nuk është që jenë pa paga, por nuk kanë hynë listën e paga. Po shka dëmë thonë, pëse s'ka një listën e paga? Pagën mujnë ashëm. Po, a mirën, a s'mirën, veç të akrim e jetë, mësë po. Për këtë arsye du të më shku në zgjedhje. Edhe zgjedhje në vënu. Unë e besoj se këtë moment dhe empatia... Kosta zgjedhje të bali? Qysh? Kosta, kanë qmim? Po, është të vërtit që kanë qmim. Si do t'i përbaloj në fakt, sepse Agjia tha se në fakt duhet për një zhvillim ekonomik, në ka që nëse vijet dhe të zgjedhje të reja, a do t'a ulin qatë zhvillim ekonomik? Po, nuk kushtoj në zgjedhje të ma shumë se sa kushtojnë për një vetë që të paguen për 1.200 këshiltarë të ministrave të kryeministrave. Mësarën edhe këtë, në vishë pak logaritmi, dhe më thonë që ofë se ki njështë një ministri, është gjënë një ka 5-6 ministra minimumi, zanës ministra ti kanë ka 2, mëstima të shofera, shofera, otimi është vendit me protokolle për protokolle, vetëm që to më zvëglu, atë më besoj që nuk kemë margju ma shumë për zgjedhje. Mjërë për shtetarëve dhe të nënë shpresin, që vërisin e ashme, pa morë pasu, që kushtë fitojnë, do të vinë njerëz, më të vërtet që e meritojnë, për me qukë është të për para. Njerëz do të qëtëtarë... Për nësë vinë përsëri për këta që janë? Pa, asë njerë, nuk besoj që vinë përsëri. Në qofë që vinë përsëri, atë e është problemi të qëtëtarë të unë, ata duhet me vendur, qëtëtarë kondër me zje dhe kondër me vëtu. Këm vërat të është qëtëtarë, nuk vërat të na. Por në atë topin duhet me gjithë qëtëtarë, qëtëtarë duhet me vendosë, dhe duhet me anë verdiktin e fundit. Edhe me filluë. Ndoshta duhet 17 mas luftës njerë, për gjithmonë me filluë, edhe nështë me filluë pizzerës. Ne kemi pasë probleme në tarmën. Vesh rast konkret të marrë për vitin e ashëm në planifikimin në bugjetit janë parapat dikun në 20 milion për kategorit e dorën nga lufta, për veteran, për dëshmor, për invalid. Nuk ka mundësi mi plëcua. Ta veç e kanë numër në sakë sot sa janë. Ato numët shifat e në frujtë të veteranve. Po komisioni është qëvëjtarë, dhe me thamë në pozitë e s'ka marrë pjesë, komisioni është qëvëjtarë, ata pse kanë rritë shifat? Ato e dikush nështë të dukë në anë për zikov që kanë rritë shifat. Po për këtë arsye, unë e mëndoj që në këtë moment edhe Partia Demokratike, unë nuk kam bërë në fola në Partisë Demokratike, besoj që dëshira ty në ashtë më shkun zjedhje, mirë po këtu është tash pëngesë Lidhe Demokratike, për asyri se Lidhe Demokratike o hejsh vani në ka kërë ministrë, në ka ministrat e edhe më ndohet sa ma shumë më shty. Po besoj që ndoshtë atë dhejt që nuk planifikohet dhe më thonë më shkun zjedhje te me dhëtë të këti muaj, që nuk shpallën zjedhje atër, zjedhje jesë ndikun ka marsi, për arsye se fillojnë festat e fund vitit, nuk ka mësi këtë vetë, atër besoj që në mars dhe të shkojmë zjedhje pa tjetër. Po,
por i kthemi me që pa kalu të naiti, por i kthemi të këqështet e bugjetit dhe ju thasë se në fakt Lidha Demokratike tani dëshërën që të mos këtë të zgjedhje. Po, Hagjia thavë na nuk i friksohën me zgjedhjeve. Lidha Demokratike nuk i friksohën zgjedhjeve. Po, mirë dhe mendoj që po, nuk i friksohën zgjedhjeve. Nuk kanë me prodhu diçka ndryshe, kanë me prodhu ndoshta në emën tjetër, nuk kanë me prodhu në zhvillim. Po mendoj se strukturat politike nuk strukturat politike gati se kanë me të njëjta, edhe faktikisht kena me humb në kohë, veçanërisht me çështë sistem zgjedhor që kemi, kena me prodhu të njëjtin rezultat, njëjtin produkt, e i njëjti produkt ka me pas tani vonesa të ndryshme, jo zgjedhjeve pas zgjedhjeve, ankesave, bisedave, koalicioneve të ndryshme, edhe ndoshta rezultati do të vjen i njëjti, do të humbemi një 6 mujor apo një vjet që shka ndodhë edhe në herën e kalume, edhe çka po ndodh, ka stagnim zhvillimit, ka stagnim projekteve, ka stagnim të investimeve, edhe në njëjtën kohë, po gjithmonë kur zgjedhjet prodhojnë stabilitet ekonomik apo shoqëror, unë personalisht nuk po flas, unë jam edhe pro zgjedhjeve, pse jo, sepse nuk është hera para që po shkojmë zgjedhjet para kohshme, kanë shkojmë shtetet dhe ma zhvillume, kemi në Angli, kemi në Itali ma, ata shdo 6 mui kanë shkojmë zgjedhjet para disa vite, edhe deri se kanë artë një stabilitet politik, nuk është edhe nami që shkojmë zgjedhjet, po mendojmë që momentin që është Kosova, me një edhe tensionim që e kena pas në këtë periud, po mendoj që edhe fushata ka me shenë ma e tensionume, mund ndodhen edhe ekceset ndryshme, ka me ndodhen një tensionim, do shta edhe post zgjedhjeve, ku do shta qush përshkon situata, ka me pas mundësi shumë që ndo një parti pa e cik me emën, nuk ka me njofte rezultatet, kanë me fillu probleme tjera, që gjdo gjo mund të shkon vetëm në destabilitet, jo në stabilitet. Nuk duhet të paragjykohet asgjë, se zgjedhjet nuk kanë një paragjykim, po janë një gjendje reale. Pa një sistem reformës zgjedhore, kot shkojmë në zgjedhje. Nëse ne do shkojmë në zgjedhje, kodi zgjedhor është përgatit dhe nuk është miratuar pikërisht për qëllime me pas këto llojet e zgjedhjeve që i kemi. Nëse do të shkohet në zgjedhje pa ndarje të zonave, kemi me pas këtë prodhim. Këtë prodhim në kuvend, e këtë kuvend ka me pas këtë gjendje prapë dhe në më të tje. Po nëse shkohet në ndarje të zonave, në 7 zona që e kemi nda dhe në qytetet mdhaja e kemi nda, atër e përcaktuhet përfatësimi regjone. Përfatësimi është maj mirë. Për shamëll, nga Prizreni jemi diku 9 deputet jemi kret, po kërë marëm në jemi veç 4 shqiptarë, 5. Kjo do thot që shumicën absolutën kemi pipakiceve. A shumicën absolutën Prizreni shqiptarët. Dhe ashtë kushët në përfatëson neve. Nëse ne do të shkojmë të angrisim zonin, dhe të kërkojmë zhvillim ekonomik me kërkesat tjurët, atë tonët, atë të tjerët, apo qytetarët të Prizrenit, për në zhvillim për qytetën e Prizrenit, kam i bëto kërkesa. Kam i materializu ato. Ato vinë si kërkesa, edhe kemi shumicën absolutë dëpëtë dhe vinë për Lapit, vinë për Pes, vinë për Gjilanit, vinë për Prishtinës, edhe ne si Prizren mesim mrapa. Edhe du të kërkojmë lemosh, nga pakizet anët në mëjnë në votim të mandamentet për bugjetin, për në pas bugjet për Prizrenin. Përndaj, sistemi zgjedhore, ndrimi sistemi zgjedhore, du të përsaktur e thot, du të kemi 10 deputet nga Prizreni, ata du të vinë 10 shqiptarë, dhe 10 shqiptarë du të vinë si region, për shumë, ose vinë, 2 vinë për të zamë për Dragoshit, ose 1, 2 a 3 vinë për Suarekës, 1 për Rovecët, dhe vinë tjerë për Prizreni, pakiset në takanë kuotën e veçantë. Më një kuotë veçantë pakiset, edhim që e kanë kuotën si kanë me plëcu 3, 2 dhe 10 i kanë me sërbet dhe e mbunë në misionin. Ne kemi një përfasim të plërë për Prizren, kemi me pas mundësi me ngrit amandamen dhe kemi mundësi me kërku në vazhdimësi. Për ndryshe, kuotë në kemi me kërku. Tash është bugjeti, është ardhë bugjeti me 2 miliard euro, që nuk është i plërë bugjeti, se është shumë rëzikë këj bëgjet që është ardhë, për atër e ka kundërshtu edhe zavesë ministrës Nikila bëgjetin, për shakë se është kërku të mirën poga bëgjet nga Agencioni Privatizimit Kosovës. Dhe në përcu normat,
Unë vetëm në fushët ku ne e mbulojmë si komisionë ati në fushën e arsimit dhe të kulturës, kërkohet që nga fusha e arsimit dhe të kulturës mërët bugjet për fushat sportive nga agjencioni i privatizimit me miliona euro, unë besoj që nuk ka mundësi. Të kishë një mundësi të tim me mërë, unë besoj që edhe Ministra Meqara, edhe Bedri Hamza, edhe Besim Beqa, edhe tash kishë një mundësi me mërë ma herët këto bugjetet dhe më nga fondi i privatizimit. Po ato nuk kanë leju, nuk lejojnë, edhe pra kemi hinë një bugjet në rrezik i cili kemi dështuar në për projekte. Po për mos me dështuar projekte, është një bazë reale që duhet më nisë në zhvillim. Ta është shumë që... Po me dojnë që po një më të rrisht nga fundi privatizimi para tona? Nuk kanë mundësi. Nuk kanë mundësi. A është në dëmshme për konsiderimisht? Nuk kanë mundësi se e marveshët hershme që në nënshkryve dhe këtu nuk kanë mundësi. Nuk kanë Kosovës dhe nërmoreve tona dhe nëse shkojnë në zhvillim ekonomik pëse jo? Para tona që i kanë investuar jashtë, këtu është problemi. Ai investitori që i kanë dhënë nuk t'i kthejnë tash, pa kryer kontratën që i kanë bërë. Këtu është problemi që i kanë bërë qeveritë për poshtë, prej është me marrëveshjet e Kushnierit e Akerupit, atëherë në bukta, nuk jenë tashme. Ku është kriju fondi i privatizimit, ku është kriju trusti personal. Por gjitha këto pjesë tash që ne i trashëgojmë, ashtu është rrit. Trusti ka kaluar 1 miliardin, fondi ka kaluar diku 400 milion. Domthonë gjitha këto buxhetet që po janë të investuar jashtë që janë tjera zgjedhje aty. Po për ne është në Prizren për shembull kemi shumë pak investime. Ministri kemi Teratkufsit, është i rreth Trovecit, ne jemi pjesë e Prizrenit, Prizreni është qytet i dytë nga mafia dhe kemi investime shumë të vogla për Prizrenin. Kjo shihet. Nuk du më marrë me atë çështën e mësuesve që është për shkak të norma, është një tjetër marrëveshje ku janë kriju me memorandum me shkollat profesionale. Pesë shkolla profesionale janë kriju në Kosovë, është Skënderajt e Frejzajt e Prishtinës edhe këtu e Prizrenit, dy shkolla janë prezen, se është shkolla teknike dhe shkolla ekselencës, po ashtu edhe shumë kompetencës. Këto kanë kriju mundësinë se nuk ka pas buxhet, është kriju me fond. Tash Ministria e Financave nuk ka lëshuar parat. 126 milionë u dashnë në shumë Ministria e Financave, shkolleve profesionale në prezent për një plëcun normat. Dhe ato thot nuk kemi mundësi, edhe tash Ministria e Financave me gjithë komunin në prezent, ku ka në shku në mërandumin, ka mundësi kryetare komunës thot unë e tërheqin në mërandumin, edhe dhe në mëksi normat, edhe Ministria e Financave ka me të borç komunës prezent me 126 milionë. Për dhe kredo thot që Ministria e Financave e ka bloku arsimin në prezent, pikrish për e dhenë parat. Ne kemi kërkuar të agjencionit, kemi kërkuar të Ministrisë së Arsimit, kemi kërkuar të Ministrisë së Financave, në javën e kaluar kemi kërkuar të Avdllautit në Kovend atje. Por megjithatë, zhvillimi ekonomik ka çalu, për shkak se ka çalu jo ndoshta se nuk ka pasur një buxhet, jo pse nuk kanë dashur kryeministri apo ministrat ose deputetët, por ai ka çalu për shkak ngërçit që ka qenë pjesë e kuvendit. Dhe aty ka qenë një menaxhim mjaft i lohatshëm, jo i guximshëm, i nuk është marrë me guxim për me bë investimet ose me shty procese. Prandaj kemi pas ministra dhe kemi ministra atje që janë jo të guximshëm me marr veprime. Ministri është për marr vendim, për me shty proces. Njëtin do të jetë edhe kryetari i komunës, kushdo që të jetë kryetari i komunës, ai do të pas një guxim për me shty procesin. Do të merr këshilltar të përgatitur, jo më marr këshilltar, cilët janë kanë lexuar një libër, me një libër do të bëhet këshilltar. Këshilltari duhet të ketë përvojën. Përvoja jetësore e këshilltarit është ajo që do të mësoj një kryetar të jetë i suksesshëm. Prandaj them shumë herë ne nga fjala popullore kemi një burrë suksesshëm vuret nga gruaja. Sa është gruaja suksesshme tash e zona që vuret edhe burri i suksesshëm. Ose edhe këtu sa i ka këshilltarët të suksesshëm, çaqim vuret edhe kryeministri, ministrat, kryetarët e partive, gjithë ato në zgjedhje në mund të hyjnë kudo, s'është problem. Partia Demokratike është e gatshme po ashtu çdo herë. Kryetari ka foli jemi për zgjedhje. Dhe në mbledhjet kryesisë kemi diskutuar për çështjen e zgjedhjeve. Po pa një reformë të sistemit zgjedhor, ne kemi një prodhim të tillë. Prandaj kemi pas ato që i përmenda mekanizmi e keqpërdorimit të votës në forma të ndryshme. Po për ndryshimin ekstern duhet një sistem zgjedhor. Teknologjia ka ecë. Kemi skanera, kemi kamera së dush, edhe mënyrë elektronike, mëna ditës me t'i krykret, jo me prit në fushë Kosovë, një javë ditë cili pridel emi, cili nuk pridel emi, jo jenë list, jo që jenë list, jo për delë nalt, si kur ato rubrikona që në vizin e një tjetërin, po me gjithat, është në bugjeti i Kosovës për zgjedhë kushton mas pak të 7 milion. Gjdo zgjedhë që mahat në nivel Kosovës është 7 milion, me përështime tjera që duhet, edhe tash, me 2 milion shtesë që mund të ishin, ne kemi mundësi me pas zgjedhje të suksesshme. Zgjedhje fair dhe zgjedhje
që nuk dëmtohet kërkush me ato teleskopa, skanera që janë ato që i kanë shtetet tjera. Por presidenti ka bërë një hap për me thirë një sistem zgjedhor, për me kriju një reformë. A e ka marrë qëtë reformë ku ka mbetë herën e kalimë, do më në zgjedhjet e 2011 kur kemi fillu, dhe në 2014 prapë kur kemi fillu pikrish me këto zgjedhje, me bo atë reformën. Ajo reformë duhet bëhat. Aty kërkohet më bo reforma në sistem zgjedhor në numër deputetëve. A i tash ka dalë me kërkesën që me zvoglu numër deputetëve me rritë. Tash i kemi njoftë dhe dy shtetët cilët i kemi kusht, Kroatët dhe Malazezët, në shti pjesë e sistemit. Kjo është për parësi, është hymë në grupin e dheqëve të pakicave, nuk hymë në grupin e shumicës. Prandaj, është njëjtë, do më do zvoglot mundësia e listës serbe, për shembull, dhe me një kroat, do të zvoglot mundësia e me një malazez, kjo do tjetë një pozicion i favorshëm ndoshta për ato zvoglimin e tyne. Por megjithatë, është sistemi zgjedhor, nëse na hymë me qëto zgjedhje, nuk kene me pas sukses, kene me pas njëtën gjenje, kene me pas njëtën ngërsh, kene me pas njëtën vazhdimësit mos zhvillimit ekonomik, për shak se ka me pas frikë se cilë kush do që të ndash me jetet kryeministër, ndash ministër, kur ka jo stabilitetin politik, a i ka me nguru për me marrë veprimeve të tje. Për ndaj, për me marrë një veprim politik dë vendosën, duhet kemë një sistem zgjedhor që do t'i nxerë partit e fuqishme, në kuvend atje, do të krijojnë koalicionet fuqishme që ka numër stabil të votës, jo me pas për shambull për qeshtje, neve nuk na krijojnë një stabilitet edhe qeshtje e mos njojës ose demokracionet që kemi. Na nuk e kemi vështë demokracionet me Malin e Zi, na kemi edhe me Sërbim demokracionet kërë në me pas. Kam e qenë edhe një sfit tjetër, kushdo që të vjenë për shtetë, si kryeministë kam e pas këtë sfit. Kjo është ma fështirë se me Malin e Zi? Do tjetë, ma fështirë do tjetë, e tash, në vojët që shdalim, do të kemi një gjukat speciali, do të kemi një asocion, gjithë të në kushdo, nëse hymë në zi dhe tash, për bolë e arsme kam e qenë, po ashtu e njajtë. Prandaj, ma mirë është të stabilizohen demokracioni me Malin e Zi, stabilizohet asocioni me komune, përfëndoj procesi e gjukata speciale, përfëndoj ndoshtë avë një demokracion me Serbin, edhe të hymë në zgjede, edhe do të hymë, ata që do të vinë mas kësaj, do të jenë kryeministër, apo qërvetara, ku venë, për një zhvillim ekonomik të venit. Prandaj, do të ketë hapsinën e mundshmet për zhvillim të venit, edhe të krijimit mundësive për venit punës. Bëllit, për në dëgjëm edhe haqin, pas taj në kryshtë e ki, mundësin sigurisht për të thëmë. Në itin se shumë mirë, se e cekë e tha, reforma ka filluar në vitin 2011, edhe. Shqeqare, në ajmë për reformë zhëllore. Por ne, për në duke që kjo është vëshë farsë, nuk e kanë për një me. Ti e dinë më mirë se në ajtë reforma zhëllore nuk bëhat asë për 3 muaj, asë për 6 muaj, për me folë ferë. Edhe reforma zhëllore dënë prunë, reforma zhëllore dhëtë me marë krejtë spektri politik, gjitha partit politike. Tu isë përshonit e presidentit. Për shqeqare, nuk bëhat për 3 muaj, reforma zhëllore nuk bëhat për 3 muaj. Edhe Bërë Selimi ka qenë Armendi pejle dhe kësë Arbeni më doko të kanë qenë Selvija, kush kanë qenë Pjot kanë qenë aty edhe cilët kanë kërku bashkë me opozitën edhe kanë përfëndu, kanë qenë edhe në Macedoni dikun në një avdita kanë qenë aty e kanë përfëndu reformën zëllore edhe kretë që është e kanë jetë të miratimi i sajna dhe ku nuk është dakordum për miratim edhe atërë hymë në zgjede. Kjo ka qenë ajo arsye, për ndryshe reforma zëllore është e gatshme që e në pajtu gjitha partit politike, nuk në kujtojtë vetë vendose ashtë pajtu ajo, po thamë gjitha partit politike e në pajtu. Prandaj, me shku në atë reformë zgjedhore, po duhet në rrotë o sistemi i zgjedhës presidentit, që mësë me kalu sistemi presidential, dhe ku është një mundësi ma e vogën e pazareve, dhe duhet jetë ma konkret zhvillimi, dhe interesat jenë ma përndushë. A jesëm të sistemi parlamentare a presidencial, që ka jesëm atërë? Tre pushtetet, pushteti i kuvendit, pushteti i legislativit, për shumë, ekzekutivit dhe imunitetit, presidentit, gjitha jenë pazare kërë hinë në zgjedhje. Për ndaj, sa herë që ishë në zgjedhje, ti kemi pas të, kërë nuk e ki presidentit që e prezenton unitetin, ti kemi hinë në bazët të interesit, në bazët të votës, në bazët të fuqisë ekonomike ose politike, edhe kemi dalë si fitus i zgjedhjeve dhe zhvillimit vendit. Na do të më zgjedhë, na jemë si Republikë Parlamentare, sistemi është parlamentare, nuk është presidencial, na atë e do të më përsaktu. Për në përsaktur sistemi në përsaktur dhëtë më ndërshu kushtetuta. E dinë qka dhëtë më bërë për më ndërshu kushtetuta vendit. E dinë qa problemet i kemë. Jo, për qësë duen shumë. Ja, duhet shumë për asë duhet. Vështë gudzimi duhet. Vështë gudzimi, atë e shërë, sa mirë është kjo? Për morën gjëllata, gjëllata shkrejë, më në të kështë. E ndërëm, kolegë, kam arë dhe momente që ne kemi më qenë dojtërëm të nërën kushtetutët, gjitha kemi në ruë.
Po pse i ndrojmë ne amandament kur neve i duhet qeverisë, i duhet rrethanave politike kur kena mundësi me ndryshu kushtetutën dhe me bo. Prandaj hapet tona janë, hapet tuat, nitet atë tjetër janë atje devotetë dhe kërkesat e tyre. Ne duhet me bo kërkesat. Nëse ne e shohim se nuk po funksionon, se ne jemi pjesë e bazës, kryeministri apo ministrat ose kryetarët e partive, shtini shohin gjendën reale nëpër terren. Ne e shohim nevojën e interesave të njerëzve të cilët duhet ndryshu, dhe çka duhet më plotsu, dhe cilët kërkesa i kanë ata. A e kanë për zhvillim, për arsim, për punë, për... A gjithë ju përmendat njërën nga sfidat në fakt, për zhvillim e përmendat pikrështë dhe konstruimin e gjykatës speciale. Në fakt, qëfar mund të lidhë gjykatës speciale me problemin zëllon? Po, në bas të informatave që qarkullojnë në për media, gjykata speciale në vitin ashme do të fillon, funksionalizimin i saj, do të fillon edhe me këtë akuzat e para. Momentin që fillojnë me këtë akuzat e para, ne, një Kosovë, pa një qeveri, me një Kosovë në fushat para zhvedore, me një Kosovë pa zotë shpije, dhe mos... Se po më nërë pa zotë shpije? Pa zotë shpije, sepse... Se Ishan Mustafa do t'i përgjigjët gjykatës? Jo gjykatës, po do të... Se Ishan Mustafa e zotë shpije? Do t'kemi qeveri, sepse më ndo që do t'a kemi një qeveri jo funksionale në kuptim të dialogut, pas zhedhor, kush do t'jetë kryeministër, kush edhe mund të pritën edhe do një pak nësi, më dhe të razirë, kështu që në katë momentur në dhe që... Në këtë tjetë në është faktori parsor për të ndaluar proceset e zhvillimit ekonomike në Kosovë, që ufshin ato politike. Jo, gjykata speciale nuk mund të ndaloj zhvillimit ekonomik, zhvillimit ekonomik është një sferë krejtë. Pas politikë. Po mund të shkaktoj të razirat në ndryshme, cëdat duhet të ketë një konstituim. Për ato mund t'jem dhe të prognoza, mund do që dhe mos t'ket, po gjithmonë unë përmendoj që në fazën e konstruimit... Në Kosovë e sot ka dalë me deklarat, ka thënë unë jam i gatshëm që i pare në gjykatët pas traumë. Dhe përthënë, a nuk përprezenton me pas trazira. Kjo është vullneti njërë... Ja, trazira nuk ka me pas, po mund t'ket pensione, si përshamot e kje rasin drenas, përshamot që i ledzojmë qëfar tensione ka shkaktu, për shembull, dënimin i kryetarit që kanë fillu paknasit e ndryshme, dëmohon brenda partive të ndryshme, e tjera. Unë para se me folë edhe atu, dëmohon, deshta edhe një që u cekë edhe maheret, dëmohon, në zgjedhjet e ashme deputetet e rajonit tonë, dëmohon, gjitha partive, duhet të insistojnë në reformën zgjedhore ku do të kemë një zonë zgjedhore për rajonin tonë, ku do të përfshijë jugu i Kosovës që faktikisht kalon mbi gjysmë milion banori dhe mund të themi që është një të tretën e Kosovës është nga Malisheva, Rauveci, deri në Dragash, dërsa deputet janë 10, pse se nga Drenica shkojnë 20-30 deputet, sepse edhe nga Prizreni, edhe nga Lapi po ashtu shkojnë një numëri madhë, dhe më thonë... Lapi është duha, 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 Po vendi Kosovë Sigurës Demokratike është Lapian. E i PDK-s Drenicë. Kështu që me një fërëforme, Prizreni sot ka numër pak deputet, vërshë jam në vishë ta marëm shembul nga Lidhja Demokratike, nga Prizreni kemi dy deputet, Hatim Bajxhakun edhe Anton Çunin, që Anto Quni është i zhedhën Gjakov? Jo, është zhedhën, gjitha ndë i Kosovës, po është banori që zhreni. Jemi nga Partia Demokratike. Bëjmë 5-3 jemi. Kështu që na kemi rasëm shënë Gjilana dhe në Firizaj. Zafën e kemi nga njësë. Lidhja Demokratike ka rritë din 5-6 deputet me numër barabar votav sa i konë Prizren. Në mëndë që kanë ditë me rujtë votën edhe me që një numër matë madhë deputetve dhe ka shumë gjërat cëllat marë. Unë gjithës e si kryetari i degës LDK-s, unë jam gjithmonë që mos të prej këtë lista hapër për deputet. Më thonë, bilja lista më në dhe që është të imrapa. Unë nuk pajtojnë me kolegë për gjykata speciale, se gjykata speciale ka fillu dikon për vitit 2005, kena kalu 4 parë zgjedhje, edhe nuk duhet më konë. Pa i gjykata meseli e konë në Hagë, edhe kjo dhe tjetë përndukët meseli në Hagë. Do më thonë, nuk duhet më prit gjykata speciale. E një e të procesin të rëmë është për 2000-njësës, ku ka fillu me
marrjen e Rustem Mustafas Remit, Latës e tjera. Po, ta shumë prej atyre, ta në ka fillu me Daudin, me grupën të bashkë. Po, ta shumë prej atyre, ta shumë prej atyre, ta një pjesë është dënu këtu, një pjesë ka shkuar atje. Domthonë, një fond gjykata speciale. Po, atëherë, do të thonë se mes llogarisëm të gjykatës speciale se janë shumë njerëz të prit për gjykatën speciale, gjykata speciale ka punë të vetë, mund të më pas punë tonë, do të vazhdojmë me procesin edhe më herë përpara. Edhe më po thonë zgjedhjet janë të nevojshme. Dy kolegët më së rreshtë po pajtohen, domthonë çka nevojë po zgjedhin më shkuar, duhet më shkuën zgjedhje për shumë arsye. Pa një reformë zgjedhore nuk jemi për më shkuën zgjedhje. Ato e prodhojnë një zgjedhje. Edhe na jemi. Zgjedhje për më një reformë zgjedhore. Edhe na jemi. Duhet ta ndryshojë gjithë siç ka ti, mendimin e ke shumë të mirë. Ka vetëm mendim mirë, po ai mendim nuk parizohet deri në fund. Ti tha më herët se ka filluar 2019-ën, edhe në fund është kanë probleme të lidhura me partive politike, nuk kanë probleme të unë të ti. Edhe sëm e ka gjetë me mandatin e tij. Të unë dhe të di se ne do të më kërkuj atje. Ti do më kërkuj për kryetarët në shkup, me kryetarën e Partisë Demokratike, Lidhjes Demokratike, atë gjë, më thon, hajde unë e krijoj sistemin gjithë, është kanë gjetë. Për mua është i vënuar, është sistemi vënuar, zgjedhja e zgjedhjes për më bashkë me shkumë reforma, më bashkë punë mas vitit të 2014, mas zgjedhjes që në kryer më shkumë zgjedhje. Nuk shkohet sot zgjedhje, nuk shkohet sot në referendum dëshira tani vetë. Atë dëshira ata pikrim zgjedhje, por mos ne po fillojmë me reformën, edhe po shkojmë që çdo të më kryer reformën zgjedhore, po jo vetëm të thonë po shkojmë më fort. 6 muaj duhet për një reformë. Shumë pak janë blum 6 muaj. Minimum. Dashka më lehtë te presidenti, pa të cekë, po më duket para dy ditë tha duhet të zvoglohet numri deputetëve shqiptarë. Po 120. Edhe mu për mdoket pak gjë normale. Pa kemi. Pa prishin e kemi. Pa i kemi një qenë, nga mi kemi një qenë, po atër për dënë mishtuar dë. Po në të shtim të grupe minoritetëve dë. Atër na do të bërë një punë që atër na dini që i kemi për 1.600.000 i shtetarë tonë që veprojnë e jetojnë një është vajtë. Edhe një kontributin që kanë dhanë me dekada. Pse se shtimi e 5 deputet diasporës, në përfasu diasporën në parlamentin e Kosovës, s'ka të keqë ku gjanë, se në një shumë i malë jashtit. E ne kërë përthojnë nuk përdarin zjedhë, besoj që përdarin zjedhë dikun, përfoli për komunë sajke së 98% darin zjedhë, i për cilëm, po me si logaritë 30.000 shtetarë që i ki jashtë venit. Pse për logaritë të të ta, nuk më marrë vetë në vërtuar më këtu jashtë. Po... Në do të bëjmë në dishka për diasporën. E vëlletin e kemë të gjithë për reformë zgjedhore, po nuk është koha, është e vënunë reforma zgjedhore, edhe është e farë, se përmë aty në njësa. I ka diasporë në sistemin zgjedhore, edhe i ka, po të dy deputet vinë ata. Njerë për Macedoni ka në ka Australia, është deputet i kuvendit Macedonisë. Qëfar do të përfatsoja e atje? A din sa një në Kroaci, Shqiptarë, Shqiptarë të Bëshnjak, 30 janë Shqiptarë në Kroaci. Kroaci, do me thonë, sa më lezëz e kemë të dhe sa i kemë Kroatë, një misë janë krejtë, do me thonë, tash na dy, a i ki 30.000, shkojmë me një deputet në Bëshnjak, për mdo këtë Shqiptarë të kanë drejtë një amër pas bashkë, ose janë disa pakice. Dhe na kemi një deputete në parlamentin e Kroacisë. Po di që kemi deputet. Edhe është kanë hapsi. Është kanë një kandidat për Malisheves, edhe është kanë kandidat për Malisheves të... Mendoj që prapë mendoj që sistemi zgjedhor po çoze pas në reformën e sistemit zgjedhor me marrëveshje me një konsenzus nuk mundet prodhoj një ndryshim të situatës. Një krizë tjetër nuk është mirë ta kemi në kuvendin e Kosovës, në qeveri, në presidencë, në gjitha institucionet pa një reformë me shkuar zgjedhje. Tash në çfarë do forme, çfarë do reforme? E vetëm është e papajtueshme për mua personalisht është listat me mbyll. E papajtueshme është me mbyll listat. Sepse atëherë krijohet egoja e kryetarëve të partisë, edhe izolimi i partisë mbrapa dëshirave të tyre. Dhe dëgjueshmëria ndaj kryetarëve të partisë. Tani ne kemi pas raste që votuesit nuk kanë dalë, se ka pa veten ka thënë, po mirë kandidati jam, unë i afërm jam, vullneti jam ose naiti është i 100 në listë atje, cila është arsye me dalin me votu, me nga, me një mu, kur ajë për shamë të thëtë nuk ka mundësime mbrise e logaritin 30-35, 40 mundësia e numët kandidatët që mund të kërë një subjekt politik. Prandaj, gjithë të janë ato që e shtynë, ndërsa vota e hapër e shtynë se cilin me vrapu, për se cilin vot dhe i qetë në zgjedhje shumicë absolute dhe kjo të jep mundësin me pas një përshashtë. Se të qaftë kjo këtë qështë e përmbyllim këtë, duke parashtruar një pytje të përgjithshme të përbashkët në faktë nëse shkohet në zgjedhje ose nëse shkohet të vetë, natyrisht se do të shkohet zgjedhje tjerë. Do të kemi tregull atë. Çfarë mendojnë partitë subjekte politike, a mund të qeverisin si që është rase tani dy subjektet politike më të mëdha dhe a është e dobishme për Kosovën qeverisja dy subjekteve fituese do të thotë
ose dy subjekte të mëdha siç është rasti Partia Demokratike dhe Liga Demokratike e Kosovës. Në fakt, opozitën ose partitë opozitare sa kanë të drejtë që këto partitë mos u rrecin dy partitë të mëdha mos jenë që të bëjnë koalicion, sepse deri më tani ka pasur raste po, në legjislacionin e dyshë. Kjo vlen për të gjithë. Po, janë rrethana politike që kërkohet partitë të mëdha të jenë pjesë e pushtetit të përbashkët. Dhe janë rrethana politike ku partitë e mëdha nuk duhet të jenë. Këto janë ato rrethana. Kur ka çështje të cilat do të mirë rëndësitë të vendit. Po. Vendime për shembull për politikat që janë për vendin, për angazhimet ndryshme të vendit, sikurse janë zhvillimi ekonomik e ka pas për shembull Gjermania ku janë dy partitë mëdha dhe kanë që 10 vjetë që qeverisin bashkërisht, edhe Gjermania me këto parti është kriju një fuqi botërore ekonomike. Edhe kur ajo ka lidh aleanca, do më është pjesë e vazhdueshme e NATO-s edhe pjesë ushtarake e NATO-s në botë. Prandaj është dashur të ketë një parti të fuqishme në Gjermani të mrinë atje. Edhe këtu partitë e mëdha u dashur të bëhen për shembull të maratojnë për demokracinë, të maratojnë për aspiracione, të ketë ushtri dhe të ketë një zhvillim të vendit. Kjo është kërkuar si qëllim ka qenë kjo. Prandaj pse tani kemi pas ato thyrjet e mëshme, është një tjetër çështje që ne ndërsa partitë për me mërit me një stabilitet, për me mërit një demokraci më të mirë, jenë partit një e madhe, një e vogël që e krijojnë ato balancën politikë. Po në rrethana që jemi na, duhet ketë të paktën edhe për 50 vjet tjera një koalicion i fuqishëm, cili do të shtyë balë pas ke përfunduar. Do të shtyë procesin e shtyrjes së së bashkë. Unë kam një tjetër. Po tash nuk po merrem me kush do të jetë atje, po si parti, neve na duhet miratojmë vendimet që do të kemi pas me Serbinë, neve na duhet vendimi për asociacionin e komunave, neve na duhet për ushtrinë, neve na duhet për zhvillim të vendit. Prandaj me partitë vogla që dalin hera me hera këmina shtetitën e për deputetet, ti nuk kini stabilitet, o nuk kini se pas. Qështja e ushtërisë, zëtë rejtë, mbranë tha ministri, se në fakta e nuk do të bëhet për dhe ditët e arshme. Ministri i Forcave të Sigurisë është profesor i mirë, është jurist i mirë, është pjesë e juridikaturës disa vite në Kuvendin e Kosovës. Çështet ushtarake kanë një formë tjetër të organizimit. Ato krijohen mbas rrethanave politike, jo mbas dëshirave të një qeverie, të një kryeministri ose ndonjë. Edhe tani ne e kemi një stabilitet politik ku kemi mundësi të marrim vendime dhe kemi mundësi ta shtim si agjent për me kriju. Neve nga kthej gjykata kushtetuese si vendim të papajtushëm, por ne duhet ta kemi një vendim që me anë të kushtetutës, në rrimit kushtetutës, në çdo forme, ta krijojmë ushtrinë. Rrethanat politike sot kërkojnë që ta kemi Kosova, ta ketë Kosova ushtrinë e vet. Faleminderit. Haxhi. Përpyetjen e parë natyrisht. Përpyetjen e parë, unë mendoj që vetë sistemi i tillë i organizimit të bërjes së qeverisë në Kosovë nuk ka qenë sa duhet i rregulluar mirë. Mendoj që pashqyrisja po vetë mënyra që është bërë ashtu që partia e parë duhet patjetër ta merr udhëheqjen e apo ta propozoi pari kryeministin ka krijuar një lloj situate të tillë që Partia Demokratike edhe pse u shtentu që të dërgohet në opozitë nuk ka pas mundësi sepse nuk e ka lënë ligji edhe i din popullata qysh ka shku situata e koalicionit dhe mendoj që koalicioni i tillë apo koalicioni i madh ka qenë një e domosdoshme, një domosdoshmëri cila po domosdoshmëri LDK-ja mendoj që edhe elektorati i LDK-s edhe shumë nga aktivistët apo veprimtarët e LDK-s ndoshta nuk e kanë pas ashtu me vëmend tepër të madh që ky koalicion të jetë ajo më i dëshirueshmi, por vetë mënyra e tillë rrethonave që kanë qenë ka krijuar një asaj për herë të parë LDK-s ju ka dhënë mundësia që ta merr kryeministin e Kosovës në një numër solid, do të thonë 50% të ministrive dhe mendoj që në politikë shpeshherë shikohet për me arrit këtë qëllim, për me arrit hyjet në garë, për me arrit me marr kryeministin dhe është arrit. Do të thonë nuk është arrit në mënyrën më të mirë të mundshme, ka pas mënyra tjera që do të ishte bob, do shta pa u fut në situata jo të këndshme kur Kosova met pa institucione, met me një gjendje ngërshi politik, por mendoj që kjo nuk ka qenë ajo e duara, pastaj nuk ka qenë e duar para përgatitja edhe opinionit si brenda partive tona, dhe më thonë që
atë ka pas disa ndryshime të mëdha, di lëvizje tektonike, të cilat nuk kanë qenë, nuk janë edhe të shëndetshme për politikën dhe për partitë politike, por sidoqoftë kjo është realiteti i cilën është krijuar. Unë mendoj që vetëm këtë drejtim komun siç të bëhet një reformë që të shikohet mundësia që ata që i kanë numrat, që i bëjnë numrat, ata ta formojnë qeverinë. Nuk do të thonë partia e parë, partia e parë mund të ketë ndoshta 10%, edhe i tjerë edhe 10 parti tjera nga 9%. Do të thonë që i bëjnë ndoshta 80% të deputetëve, ata mos të kenë mundësi me formu. Do të thonë edhe këtu ka sisteme të ndryshme edhe në botë që partia e dytë, partia e tretë mund të formoj koalicionin ndryshme dhe i ka një unën e deputetve dhe shumë. Edhe në këtë drejtim ka mundësi të bëhet një reformim dhe të krijohet atë. Jo të mbecemi peng që pas zgjedhjeve, ndoshta partia parë, i cila mund të dalloj me një përqind të votave, të mbaj peng institucionet qeveritare dhe të shikohen mundësit e koalicioneve të ndryshme. Mendoj edhe në këtë drejtim duhet të shikohet. Edhe unë pajtojmë që pragu zgjedhor, domethënë mbetet ky, jo të zvoglohet edhe shumë që të futen parti pa strukturë, domethënë pa një organizim mirëfill partiak që pastaj edhe brenda partive po ka lëvizje, edhe partive të mëdha, mos flasim për partitë vogla që nuk kanë ai strukturë mirëfill që janë parti, cilat nuk e kanë një organizuara, profilizuara, po ashtu edhe profilizimi është shumë e rëndësishme, domethënë politikë edhe në kuptimin e krijimit bloqeve politike, sepse në shumë të në rasteve, domethënë ka shumë parti që dhe thirën si parti djata, ndërsa në programin e tyre komplet është programi majt, ose thirën program majt, pastaj kanë ide nacionaliste djata ekstreme, domethënë shikohen çka profilizimi që është e varja me rëndësi, dhe në të njëjtën kohë, domethënë shikohet mundësia që çka është esenca, çka prodhojnë zgjedhjet, domethënë a prodhojnë stabilitet apo instabilitet. Nëse prodhojnë stabilitet politik gjithë domethënë shoqërisë kosovare, unë do të isha, çdo kush do të ishte, por unë kam frikë që do të prodhojnë më shumë gërsh, do të prodhojnë më shumë tensione, do të prodhojnë më shumë tensionim edhe brenda partiak, por edhe brenda partive të ndryshme, dhe nuk mendoj që është e shëndetshme në këtë moment në cilën ka hyrë Kosova. Ali? Po, në bas të vëjës, shka pam prej vitit 2014, u tregu që nuk është të sukseshme që të heqin dy partit më të mëjë e vendin. Përmenën edhe kolegë, dhe më thonë, me problemet që pa të masë nuk kalej demokracionë, edhe pse kanë pas afer 9 vota asociacioni komuna me shumit serbe. Pas transformimin një ushtris, dhe më thonë, i FSK-s në ushtri, edhe u pa që nuk është të sukseshme kjo punë. Sa i përket reformave, ne apo thamë, ne jemi për reforma, por reformat nuk bëhen për 5 muaj, për 6 muaj, duhet një kohë shumë më gjatë, domethënë për me kryer reformat mirë fillta, nëse shkojmë në bëj politik, sikur që kemi filluar vitin 2011 dhe nuk e kemi përfunduar tek vitin 2014, domethënë nuk është kohë, ndoshta nuk ka ndoshta lider me mshelse, me pas dashur kishin mshelat kapitull. E pyetni vetë se më të vërtetë nuk kem të hec asnjë milimetër përpara, kem stagnuar në vend, është një pauzë, është një stagnim. Besoni që ata që e morën në masë kësaj që vrisin nuk dishtë pikun dhe afilojnë, qatë shumë që do të vinë problemet të mdoja. Është edhe një dokurit të ndorën në Kosovë, zi se në të vrejt, dy kolegët e mi, është një nëmër shumë i madhë i shtetarëve të regionit të prezidentit të ulargu nga Kosova. Unë e besoj që në qofë se vazhdan që të dëvitin nuk kemë pas fuqi punëtore, kemë pas njërës shkollu, mirë po, është një nëmër shumë i madhë të ulargu të shku në Gjermani me vizat 3 vjeçare, si pas gjitha gjasa do të fillem kjo edhe në Zvicër, për arsye se e kanë hub shpresën, e kanë hub vullnetin. E nuk ka qenë gjithherë. Po gjithherë, po jom që të masë. Na jetë që të masë, është në bashkëpon, para luftës, me pretendime, do të fillon, do të hyrë, diçka do të zhvillohet, do të hecën për para. Me dëshirë ka kushtë kishë pasë, dëshirë me shku për jashtë me punu, me pasë kushtët këtu, besoj që këtu është shumë amin e tu. Nëse do të kishë një për shtetë, qëfar kishë me bo, për shumë për minarë? Shë që, në e më parë, duhet me pasë zhvillim, me pasë zhvillim, me kërëm, shë që. Kishë me shumë. E, a këni planifiku bëgjetën për vitin ashtë, ma për të këni qumë asfalt, me për atë strada. Po na kemë nevojë, po na është çfarë? Infrastrukturës kërkon mundësi për investime. Po nuk ka zhvillim. Pa infrastrukturë që është domosdoshmë armëta me investime. Na jetë nuk ka zhvillim ekonomik. Po shoh. Pa i morëm serat, a i morëm serat dhe qësha ka ndohë serat me serat sa pojat është sa korupcion është, këtë që i ka morë serat ka në parë. Lypë kontrol të ligjit, lypë kontrol të ligjit, lypë kontrol të ligjit, lypë kontrol të ligjit,
Ligjin e bëjmë ne. Tjetër është ajo, tjetër është. Mirë, çfarë më thënë, besa më sekondë sa. Po se ke pauzë që s'ka aftësi ministrat është e vërtetë. A dini çka ndodhen ku son? Po të trustit, vetë guximi më ngon. Po të trustit më ne. Kanë vetë AKP-s. A dini që hipen me kamota minimale me 0.0. Mirë, kjo nuk është temë diskutimit. Sonte ne nuk do ta bisedojmë. Ne po edhe pyetja e fundit për këtë debat të sonte është reformatimi i qeverisë të fatit është paralajmëruar nga Partia Demokratike, po kështu edhe nga LDP-ja natyrisht, dhe do të japë edhe një ndihmë si parti opozitore, si vlerëson zotë Nait këtë punë? Po ndryshimet në qeveri janë të nevojshme çdo herë. Po të hanë nesër, pas nesër do të bëhen ato. Po tash ndash kryetari i partisë, ndash kryetari i Lidhjes Demokratike ose kryetari i kuvendit ose kryeministri, cilët do që do të marrin hapa për ndryshim në ministri, është në vazhdim. Ministri e mbron ato. Në propozon duhet ta bëjmë kryeministri. Ato bëhen propozime. Po. Shihen resort të ministrive, për shembull, të cilët janë jo të gatshëm ose ka pas stagnime, për mund të shtypë përpara, për mund të zhvillu, për më dhën një forcë, një motiv më shumë më dhën. Prandaj nuk ka një ministër që ka dështuar në kuptimin, më thonë që ka dështuar, ka bënë gabim, ka bënë shkelje dhe duhet ta ndryshojë ministrin. Po ato bëhen vazhdimisht në qeveri dhe në çdo qeveri bëhen ato ndryshime pikërisht për më dhënë motiv më shumë, për më shtyr më shumë përpara, me pas një guxim për shkak të ministrit më thënë kadal se unë tash komar do ta shtyj edhe një proces më të tjerë. Jo vetëm se do ta anale. Tash çdo reformë ose reformativi i qeverisë që bëhet në kuptimin pozitiv është i mirëseardhëm. Prandaj ndashin kryetarët e Partisë Demokratike, ndashin Lidhjes Demokratike, ndashin çdo subjekt tjetër që jep një propozim, një mundësi për më pas një reformativ që e shtyn vendin përpara, unë jam mbështesi. Haxhi, unë mendoj që ministrat do të tregojnë leadership më të madh. Në këtë drejtim ka ministrat succession, domethënë se ata e meritojnë të jenë të ulur në atë resor dhe po udhëheqin me sukses. Si për shembull ministrin e financave kemi pas një numër të madh të reformave, domethënë përmendet ministri Hoti, ka edhe ministri që kanë ngjec, duhet të themi hapur, pa dalim nga partitë dhe mendoj që në këtë drejtim duhet të rishikohen, duhet të matet performanca, ekzistojnë parametrat e performancës, sa është arrit reforma, sa është arrit ecja përpara atij sektori dhe sa është arrit objektivat e programit qeveritar për të vlerësuar i suksesshëm apo i pasuksesshëm ministri. Edhe një çështje që duhet të cekët këtu edhe besoj që ndoshta edhe partitë kanë biseduar, ndoshta edhe do të ketë konkrete këtu është edhe zvoglimi i qeverisë. U mendoj që kjo numër i madh i gjithë të ministrave dhe këtyre zëvendësministrave nuk është u shkuar në favor të ndonjë performancë të mirë të ministrave edhe të ministrive, po mendoj një numër kaq i madh i zëvendësministrave të cilët janë aty vetëm sa për ta marrë një rrogë, për ta pasur një shofer, edhe kjo nuk ka është në rregull. Tash ndoshta po tingëlloj pak si opozitor, po ne duhet ta themi hapur këto që është e pa justifikueshme që të kemi ka 2-3 zëvendësministra të cilët nuk dinë edhe çfarë vendi të punës kanë, nuk e dinë edhe çfarë detyra të punës i kanë, edhe vetëm që të kënaqet ndonjë aktivist apo ndonjë zyrtar partiak që ta mshel gojën edhe të ishte i pa kënaqur që ta dërgojmë aty ose të mirën siç ka ndodhur edhe këtu që të mirën njerëz të cilët kanë dështuar sektor ndryshëm edhe vetëm për shkak që të qetësohet ajo edhe të dërgohet me në pozitën e zëvendësministrave dhe numër i madh i këshilltarëve të cilët nuk e dinë çfarë këshilla japin, domethënë numër i madh i këshilltarëve që nuk e kanë edhe përvojën të jenë këshilltar, vetëm pse që të edhe këto domethënë duhet të shikohen e tëra, edhe në këtë mënyrë edhe zvoglohet shpenzimi qeveritar që ato mundësi që të dërgohen edhe pse jo të bashkohen edhe qeverit, të bashkohen ministrit. Kemi resort ndryshëm të ekonomisë, për shembull, që funksionojnë që mund të bashkohen atë, mund ta kemi një ministër me integritet personal të përgatitur, që do të avëshë të resort të ekonomisë, ku janë ministria ekonomisë, ministria bujqësisë, mund të jetë edhe bujqësia vetë, mund të jetë e tregtisë bashkarisht aty, e financave bashkarisht, mund të jetë tani ministria e integrimit, ministria e diasporës, ministria e punëve të jashtme, që mund të jenë në një kolon, sepse ato kanë një qëllim. Në një farë mënyrë, edhe zgjohet numri i madh i këshilltarëve pa nevojshëm me zëvendësministrave, në një kohë që aty në ministrive të bashkuara mund të kemi edhe 2-3 zëvendësministra që njëri do të mirë në atë sektor, por jo të kemi një numër të madh, kemi ministra
pa portofol, tashtu quajtur, që nuk e din çfarë portofoli kanë, çfarë detyre kanë, domethënë ti caktohet nëse e hapon një ministrit, ministri pa portofol vetëm sa për ta kënaqur atë, çka jemi tu bona, çka po ofrojmë. Prandaj përveç kësaj, domethënë reformatizimit, nëse ky reformatizim bën ndodh vetëm duke nrrur një emër, duke vendosur një emër tjetër, nuk po e shoh nëse nuk ndodhet një reformim i mirë fort në zvogëlimin e reformim mbrapa qeverisë, në funksionalizim sa më të mirë këtyre ministrive. Ky është mendimi im, thonë, ndoshta edhe është përcjell. Po, duhet ta kemi ligj për qeverinë. Ma antë ligjit përcaktohet forma dhe manë organizimit të sektoreve të ministrisë. E para, e dyta, ministret dhe këshiltarët, gjithë ato është mëngjes e sistemit ligjor, dhe manë mëngjes e sistemit të zgjedhore, kam fjallën. Në sistemin zgjedhore, ato projet ku jenë leju, dhe ato koalicionit e vogla, duhet më plëcu se ato e bënë qeverin. Kur dy qeverit mdhaja, dy partit mdhaja, bënë qeverin, atë e i ki mënges, nuk i nevemi pas kaq ministri gjitha të. Por ne po kërkoj që dy partit mdhaja ta kemë një afat kohore dhe një 5 vjeqar, ta bënë një qeverit fëqishme, atë zvoglën të atë kanë mundësi me bëtë të përndyshe, me partit vogla nuk mund është ta arrinë. Po, qeverit qërë, a përshë dhe më dhe nga fillun për zhjelë, dy kolektimi së pajtojnë që ka nëve për zhjelë, për e përfundimit që vetë për pajtojnë që duhet me pas. Po ja, për duhet me pas zhjelë, për arsui se është një më shumë i madhe ministrive, tash kolega folim, për kolega janë folim, dhe anë si kishka në pozit, po në këtë që kemë problemin në madhe ministrive, për edhe një dhe kolega i kemë në një madhe të agencione, vedin e sa pare të shkojnë aty, shkojnë ato, gratë janë barabart në ministrive, dhe më thonë, tu ka pas nevoj dikon më konë 13-14 ministri, nuk ka pas nevoj 5-6 ministra, mire ceki dhe më konë qofë se bashkohet disa sektor me pas një ose 2 zavendës ministra, edhe kemë numër shumë të përpër. Po zika e ka mëndu, këtë formë si që për... Po besoj që njësër na jemë të punua dhe besoj që të vimë për shtetë, po besoj që për mi 15 ministri nuk ka më logikë me shkuhe. Më përgjësi për foli, pa dalëm qëla parti politike dhe të vjenë për shtetë që na kemë përndime marë, besoj që të vjenë pare LDK-së, para PDK-së, pak ma e thamë, do t'jenë ta nuk e dim, ne jemë të punu për marë për shtetë dhe na kemë përndime me luftu për vajnë në pa tjetër, është të vërtet e e punë, edhe me të vërtet disa gjana, për këtë asyjë në fond, unë e pajtojnë me dy kolegë që thanë është numër i madhi ministrive, numër i madhi zanës ministra, dhe për këtë asyjë do të më shkun zjede, edhe qeverisja është me duke me mendu pak më ndryshe për këto punë. Për ndryshe edhe njo, në qovë se na e të zhjithëm, e njëta garniturë dhe njëa që thatë, edhe kolega e thatë të dvinë njëtë njërës, atër e këtu faj është i shtetarët, në kështë të na. Këtë kanë qëfë më bëtë depotet. Po, është një mitë është të dosë, vronë të dosë. Një, ju falimdej shumë që ishët me ne, ju falimdej shumë që ishët me ne, zutri Agjirë, palinë. Ju falimdej qazë për angazhimin që e vanë, për debatin, për gjitha ato, jeni për një reformë të kemi. Jeni për zdo zgjedhje, për jeni për një reformë që ndosë zgjedhore. Për debatet tjera, pësej në kondët të përbatet, s'ka mundësi që në këto struktura të juftojmë pak më shpesh, me kurse që të bisedojmë dhe natyresht të mundohemi që t'japim opinionet, t'japim para qëtëtave opinionet e ju. Dere emisionin tjetër të radhës, ju falendoj shumë dhe po kështu të reshekusit, ju falendoj dere emisionin tjetër të radhës, duke dhe shuar natë mirë dhe shumë të mira. Falendoj shumë që shumë të A pa fona.